Kombëtaria shqiptare nis punën për tre ndeshjet e programuara për të zhvilluar në muajin qershor. Treneri përfaqësues kuqezi Eduardo Reja ka publikuar listën e 26 futbollistëve të grumbulluar për këto përballje. Në këtë listë nuk ka ndryshime të mëdha, pasi pjesa më e madhe e lojtarëve që ishin në grumbullimin e ndeshjeve të muajit mars janë në dispozicion të Rejas edhe për këto përballje. Vlen të përmendet në këtë pikë se në listën e futbollistëve të grumbulluar figurojnë emrat e Kastrio Dermaku dhe Nedim Bajramit, që rikthehen në kombëtare pas dëmtimeve të tyre. Ndërkohë që nëntë futbollistë të tjerë janë në listën e pritjes së trajnerit Reja me trajnerin italian, që nuk dëshiron të gjendet i papërgatitur në rast se do të ketë probleme fizike të futbollistëve të tij. Në këtë listë pritjeje janë Thomas Rakosha, Jon Mersina, Jarlinda Jeti, Adrian Bajrami, Albidoka, Kevin Haveri, Enis Çokaj, Lindon Selahi dhe Ernest Muçi. Kombëtaria shqiptare do të luajë në 6 qershor ndaj Islandës në fushën e kësaj të fundit, ndërsa në 10 qershor do të presë Izraelin. Të dyja këto ndeshje janë të vlefshme për edicionin e ri të Nations League. Ndërsa në 13 qershor, kombëtaria do të luajë ndeshjen miqësore me Estoninë në Air Albania Stadium.